Edhe sot jemi këtu në këtë komunikim me ju, me mediat dhe qytetarët, për të informuar në lidhje me situatën e deritanishme të përhapjes së koronavirusit në vendin tonë, si dhe masat që kemi ndërmarrë për të gjithë përballjen ndaj virusit të ri. Janë testuar deri më tani që flasim 65 raste në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. 2 prej të cilëve, siç jeni në dieni, kanë rezultuar pozitiv. Ndërsa në proces testimi janë 14 raste që i përkasin kryesisht kontakteve të ngushta të rasteve të cilët janë identifikuar pozitiv. Sikurse kemi bërë deri tani, me transparencë maksimale, do t'ju informojmë për çdo hap, për çdo vendim që do marrim dhe për çdo informacion të rëndësishëm për qytetarët dhe që ju ta transmetoni në kohë reale tek ta. Por më lejoni që të saktësoj për publikun, për qytetarët, disa nga masat që kanë hyrë në fuqi për të parandaluar përhapjen e koronavirusit në kuadër të planit ton të veprimit të miratuar nga Komiteti i Ekspertëve dhe të gjithë ekspertët të cilët janë pjesë përbërëse e task force-s, i cili bazohet në 3 drejtime. Në drejtimin e frenimit, në drejtimin e vonimit dhe në drejtimin e lehtësimit të pasojave të koronavirusit të ri. Dua që të përsëris edhe një herë që ne kemi të gjitha planet e gatshme, planet e veprimit janë plane dinamike, fleksibël, që ndryshojnë nga momenti në moment në varësi të shkallës së rrezikshmërisë dhe forcohen me masa të tjera shtesë, të cilat janë të parapërgatitura dhe të cilat vetëm direkt futen në funksion në momentin që ka një element për të marrë pra si masa apo për të vlerësuar. Dua të siguroj qytetarët që personeli shëndetësor që shërben është një personel i mirë trajnuar. Kemi patur kohën për të bërë gjithë trajnimet përkatëse sipas të gjithë protokolleve dhe udhëzuesve të organizatës botërore shëndetësisë nga Instituti i Shëndetit Publik dhe ekspertët përkatës. Ndaj, dua t'ju them dhe një herë, të kemi besim tek personeli ynë shëndetësor, tek mjekët dhe infermierët, që nuk është hera e parë që përballen me këto situata të pazakonta në rastin konkret me sëmundje infektive të reja, siç është koronavirusi i ri. Ndaj, do doja që të informoja dhe një herë për të gjitha masat që janë ndërmarrë. Kemi vendosur mbylljen e institucioneve arsimore, duke filluar nga kopshe shkollat, por edhe të qertheve, publike dhe jo publike, për një periudhë 2 javore. Kemi vendosur mbylljen e aktiviteteve publike dhe jo publike, të tilla si aktivitete sportive, aktivitete kulturore, konferenca deri në datë 3 prill. Anullimin e grumbullimeve masive në vende të mbyllura apo të hapura, të tilla si koncerte, tubime, dëgjesa publike deri në datë 3 prill. Kemi vendosur ndalimin e eksporteve për barna dhe materiale mjekësore për të siguruar më shumë rezerva në vend. Në ambientet e shërbimeve të urgjencës mjekësore në institucionet e kujdesit shëndetësor do të ndalohet përkohësisht hyrja e shoqëruesve dhe familjarëve të pacientëve me përjashtim të rasteve kur vjen një kërkesë pra nga drejtoria e spitalit apo nga shefi i shërbimit përkatës. E njëjta gjë do të ndodhi jo vetëm në shërbimet e urgjencës, por edhe në spitalet të tjera që janë pjesë e korpusit të spitaleve, siç është rasti i spitalit infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, por kjo do të jetë një normë për të gjitha spitalet duke filluar nga sot. Këtu kërkojmë bashkëpunimin dhe mirëkuptimin e qytetarëve për ta zbatuar këtë normë. Shumë e rëndësishme të zbatojmë rregullat, sepse rregullat zbatuara në mënyrë individuale janë sigurisht dhe shkojnë drejt gjithë përpjekjeve që ne po bëjmë për parandalimin e koronavirusit të ri.
në ambientet, pra siç e thash, të shërbimit spitalor, ku janë duke marrë trajtim spitalor, ndalohet hyrja e shoqëruesve dhe familjarëve të pacientëve me përjashtim të rasteve që e përmenda kur kërkohet nga drejtoria spitalore. E thash edhe më parë, ka qenë një rregull për vizitat në orare të kufizuara, tashmë përkohësisht do të ketë kufizim të vizitave vetëm me përjashtim të rasteve të kërkuara nga drejtoria spitalore. Gjithashtu, kemi nxjerrë sot një urdhër të ri, i cili ka të bëjë me kufizimin dhe ndalimin e ndërhyrjeve operatore kirurgjikale të planifikuara, duke përjashtuar këtu të gjitha ato ndërhyrje operatore të cilat kanë lidhje me patologjit maligne. Këtu po ju informoj, sepse nuk duaj që të ketë keq kuptim, nuk do të ketë asnjë ndalim për sa i përket shërbimeve kirurgjikale të urgjencave. Pra, do të vijojnë në normalitetin e tyre dhe qytetarëve do t'i sigurohet shërbim. Të gjitha këto masa që merren nuk cënojnë as pak shëndetin e qytetarëve, por përkundrazi vendosim rregulla për të forcuar masat dhe për t'u përgjigjur më mirë situatës së krijuar, pa cënuar shërbimin ndaj qytetarëve dhe për të ofruar gjithashtu garancitë që qytetarët cilët janë në nevojë për kujdes shëndetësor të marrin kujdes shëndetësor maksimal dhe cilësor nga stafet tona të kujdesit shëndetësor. Gjithashtu, një vendim tjetër ka lidhje me shtetasit që hynë në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe vinë nga zonat e kuqe apo zonat përreth, të cilët do të vetë karantinohen në mënyrë të detyruar për një periudhë 14 ditore në ambientet e banesave të tyre, kjo si një masë parandaluese për mospërhapjen e infeksionit të shkaktuar nga Covid. Ftojmë qytetarët, dhe këtu kam një apel për gjithë secilin, të respektojmë masat e kërkuara, sepse është shumë i rëndësishëm bashkëpunimi me ju në këto momente. Ka nevojë për qetësi, jo për panik, dhe na duhet të bëjmë një pakt me ju, një pakt me qytetarët për të përballur me këtë betejë dhe për t'ia dalë në përballjen me këtë betejë. Ndaj, të gjitha masat, të cilat japin institucionet në raport me parandalimin e shpërhapjes të koronavirusit të ri, duhet të zbatohen me rigorozitet. Që nga masat e thjeshta, të larjes së duarve, 20 sekonda me sapun, me detergjent, të gjithë elementve në raport me largësinë që duhet mbajmë, të gjithë elementve në raport me kollitjen apo të shtimën, ku duhet vendosur shamia apo parakrahu, duhet që të jemi shumë të vëmendshëm për t'i zbatuar këto rregulla që duken të thjeshta, por në fakt ka evidenca të cilat na thonë që po themi kufizojnë shpërhapjen e këtij virusi. Ndaj, duhet që të jemi të gjithë së bashku me qytetarët edhe me mediat, për cilët gjithashtu kam një apel për të transmetuar të gjithë informacionin zyrtar dhe ne do të jemi 24 orë, siç kemi qenë që në momentin e parë kur janë konfirmuar të dy rastet e para, ku direkt janë informuar qytetarët dhe është bërë një punë për të gjithë zinxhirin që nga momenti i kontakteve, që nga momenti i pacientëve të cilët janë transferuar sipas protokolleve në shërbimin infektiv në QSUT dhe gjithë proceseve të cilët do t'i shpjegojnë dhe ekspertët që unë kam këtu. Ndaj, edhe një apel të fundit për qytetarët, për çdo nga qytetarët që ka një historik udhtimi apo ka patur kontakte me persona të cilët mund të jenë të kenë patur pra historik në vende të cilat janë shpallur apo kanë transmetim komunitar, të mundet, nëse kanë shenja pra, të telefonojnë 127-ën, numrin unik të urgjencës kombëtare, të cilët do ta vlerësojnë dhe rast pas rasti sipas protokolleve ndërkombëtare, protokollet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë do të vijojnë me ndjekjen e tyre shëndetësore. Faleminderit, dua t'ja kaloj menjëherë fjalën
profesoresh Silva Binos, e cila do të na shpjegoj për masat që janë marrë, për sa i përket të gjithë hetimit epidemiologjik të kontakteve dhe ku jemi deri tani. Faleminderit. Faleminderit. Aktualisht janë gjurmuar 8 kontaktet e ngushta që mbrëm në darke, pra me njëherë mbas daljes ekzaminimeve dhe testimeve, janë marrë mostrat përkatëse të cilat janë në proces, dhe nga ana tjetër edhe sot janë gjurmuar për rreth 24 kontakte, të cilët janë vetë karantenuar, dhe nga ana tjetër natyrisht vetë karantinë me i kontrolluar, dhe nga ana tjetër po ju merren mostrat përkatëse dhe janë këshilluar në lidhje me to. Gjithashtu ne kemi gjurmuar gjatë gjithë ditës që mbrëm dhe sot, jo vetëm kontaktet e ngushta, po dhe ato pak më të largëta. Pra ato që ne i quajmë kontakte të para dhe kontakte të dyta. Për të qenë sa më të sigurt, duhet kemi parasysh që ne jemi në fazën që të kufizojmë sa të mundemi për hapjen e sëmundjes. Dhe për këtë është shumë e rëndësishme bashkëpunimi i gjithë qytetarëve. Ka qenë shumë e rëndësishme bashkëpunimi me pacientët vetë, të cilët janë treguar jashtëzakonisht korrekt në lidhje me identifikimin e kontakteve të tyre, dhe natyrisht pastaj më pas ne kemi bërë gjurmimin e tyre. Dhe për këtë gjë ne i falenderojmë pacientët, falenderojmë familjarët, të cilët po zbatojnë të gjitha rregullat që neve kemi. Dhe natyrisht e para është shëndeti, për cilat do flitet këtu, dhe krahas shëndetit duhet që të parandalojmë edhe përhapjen e sëmundjes në persona të tjerë. Pra gjatë gjithë kësaj kohe janë gjurmuar në Tiranë të gjitha kontaktet e mundshme që personat kanë pasur. Do doja që një informacion të jepte edhe profesor Tritan Kalo, si përfaqësuesi i shërbimit infektiv, po mbi të gjitha si një ndër ekspertët e komitetit të ekspertëve për parandalimin, kontrollin dhe mbrojtjen ndaj koronavirusit të ri. Profesor. Spari falenderoj për pranimin tuaj këtu, për mirë kuptimin dhe bashkëpunimin tuaj dhe pasurimin real të gjithë shka që ka ndodhur, që i shërben mjaft mirë dhe luftës dhe përpjekjes sonë për të kufizuar përhapjen e infeksionit nga Covid-i në Shqipëri. Të dy rastet e diagnostikuar janë shtuar në shërbimin e sëmundjeve infektive dhe po marrin trajtimin e duhur në përputhje me kërkesat e kësaj sëmundje dhe trajtimin përkatës. Ajo që është rëndësishme duhet kuptoni, në shërbimin infektiv janë parapar masat e duhura për përkujdesin ndaj smurëve të tillë, dhomat të cilat kanë oksigjen, dhomat të cilat kanë dhe duhet ta fiksoni mirë minimumin e pajisjeve të domosdoshme për të shmangur sa të jetë mundur kontaminimin dhe përhapjen e infeksionit. Nuk janë dhoma hotele, po janë dhoma spitali. Dhe përshtatja e tyre dhe pajisjet e tyre janë pikërisht në përputhje me kushtet spitalore. Janë kushtet më të mira të mundshme, të cilat pavarësisht se ç'mund të përflitet, janë në përputhje me standardet botërore në trajtimin e të smurëve të tillë. Së bashku shpresojmë dhe një herë në mirë kuptimin dhe do t'ja dalim me mban të kësaj betejë. Ju faleminderit. Faleminderit. Nëse ka pyetje nga gazetarët? Po, patjetër. Kam 3 pyetje. Pyetja e parë është për spitalin infektiv. Nëse do të boshatisë urgjenca e spitalit infektiv, a ka një masë e pranë për këtë? Pyetja e dytë në fakt është për zotin Brataj, a ka qenë i skeduar më parë 2 persona të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe pyetja e tretë persona ku jetojnë dy të prekurit për të ditur më shumë edhe në fakt edhe për analizat që do të kryen dhe personat të cilët janë nështuar analizat. E para që dua t'ju informoj është që të gjithë informacionin ju do ta merrni sipas të gjithë atyre udhëzuesve që në fakt organizata botërore e shëndetësisë jep edhe për sa i përket komunikimit të riskut. Komunikimi i riskut është shumë i rëndësishëm në këto momente, edhe për informacionet që media jep përcjell edhe për qytetarët. Duhet kemi shumë besim të gjithë ekspertët të cilët sot janë në terren, epidemiologët dhe që po bëjnë gjithë investigimin epidemiologjik.
nëse është e rëndësishme për qytetarët të dinë ku është zona, më besoni t'ju them që ne jemi në zonë duke marrë të gjitha masat që të parandalojmë çdo përhapje të mundshme, duke marrë masa thelbësore sipas udhëzuesve dhe protokolleve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Sa i përket informacionit që kërkoni nga doktor Brataj, por përpara se ta lë doktor Brataj, dua të them që edhe shërbimi infektiv, ashtu siç e kemi theksuar dhe më parë, janë 3 skenar, të cilët janë hartuar nga Komiteti i Ekspertëve, të cilët vlerësojnë gjithashtu korridoret sanitar brenda strukturave spitalore. Dhe korridoret sanitar brenda strukturave spitalore lejojnë evakuimin e urgjencave, evakuimin e pavioneve specifike, krijimin e mjediseve, të cilat nuk lejojnë kontaminimin e pjesës tjetër dhe sigurisht në bazë të skenarëve, në bazë të numrit të pacientëve të shtruar, patjetër që do të ketë hap pas hapi masa të reja, ashtu siç unë ju a thash. Tani po ja lë fjalën doktor Bratajt për informacion. Përshëndetje. Atëherë, të gjitha skedat dhe rastin e fjalë ishin të skeduara. Ne bashkëpunojmë 3 institucione së bashku, Qendra Kombëtare e Urgjencës Mjekësore, Instituti i Shëndetit Publik dhe Njësia Vendore me epidemiologët. Të 3 konsulencët vendosin rastin në bazë të përkuzimit të rastit. Ishte i skeduar, ishte marrë tamponi dhe sa po morën përgjigjen nga ISHP-ja, ne bëm ekipin gati në moment dhe pacienti u transferua në kushtet e mbrojtjes si për personin mjekësor dhe për vetë pacientët tek spitali infektiv. Ajo që dua të them është rritur shumë numri i thirrjeve, tani vetëm gjysma e ditës janë 751 thirrje, nga të cilat 219 janë vetëm për koronavirusin. Lutem qytetarëve që të ndjekin këshillat e mjekëve, sepse është protokolli si veprohet që në fazën e parë deri në shfaqjen e simptomave. Për fatin e mirë, nga statistikat që janë dhënë deri tani, 80% e rasteve janë me pa simptomatologji ose me simptomatologji të ulët që nuk kanë nevojë as për trajtim dhe do trajtohen në shtëpi siç po i trajton gjithë bota sot. Në qoftë se kanë shenja simptoma të rënduara, ne do t'i shoqërojmë pranë spitalit infektiv dhe do të ndiqet më tej trajtimi i tyre. Në rastet kur do të jenë infeksione të rënda dhe qytetarët do të jenë të detyruar, kush kanë qenë kontakt të ngushtë, për të shoqëruar diku, lutemi që të mos kundërshtojnë, sepse në bazë të ligjit mbi infektive ne do të veprojmë siç vepron çdo shtet tjetër. A mund konsiderohet 28 vjeçari diagnostikuar dje si pacienti 0 në vend dhe në gjumën e shifrave, sa është mundësia për të përballuar, sa analiza mund të përballohen brenda 24 orëve? Po, rastet i kanë Po, pacienti është, ne kemi një rast të importuar, pra ky quhet pacienti 0 dhe kemi kontaktin e ngushtë të tij. Pra nuk kemi një transmetim komunitar për momentin. Pra rasti është pacienti 0 për ne, i cili ka hyrë në vendin tonë. Pra e kemi të qartë rrugën që ka ndjekur dhe kemi të qartë fare mirë kontaktet që ai ka pasur. Pra kontakti më i ngushtë i tij është infektuar. Dhe përveç sa analiza kryejmë ne mund të kryejmë, e kam thënë që çdo ditë ne minimalisht mund të kryejmë 200 analiza në ditë dhe mund të kryejmë deri në 500 në ditë duke shtuar kapacitetet. E kam thënë vazhdimisht të gjithë dhe po e përsëris. A mund të ty serë për të dhënë një mesazh optimist të gjithëve që merren me këtë smundje ose kanë kuriozitetin për këtë smundje. Në fundin pas shifrave botërore janë rreth 96-97% të smurve që shërojnë plotësisht. Dhe kjo është një shifër optimiste në lidhje me mirë kujdesin ndaj këtyre smurve. Pra, është një smundje e cila unë kam bërë dhe një postim sot në Facebook, ka vrarë mbi 3600 vetë, ndërkohë që gripi sezonal gjithë botën ka vrarë mbi 500 vetë, 500.000 vetë. Ju faleminderit. Pyetja ime konsiston te karantina, që në momentet e para që kemi pasur komunikime, do shkruan që në momentin e parë që do përcaktohet rasti i parë në Shqipëri, do të futet në funksion pra edhe karantina. Çfarë ka ndodhur me karantinën që ndodhet pra në Durrës? A ka atje persona të cilët po trajtohen dhe Atëherë karantina është e gatshme,
me personelin e vet atje, natyrisht personat po transportohen drejt karantinës së Durrësit sipas rastit dhe sipas nevojës. A do kemi ne një pamje pra se si është ambientet brenda karantinës, do kemi ne një pamje fizike të kësaj? Natyrisht kur të jetë e mundshme, sepse këta persona që shkojnë nuk janë persona për të dalë edhe për të parë kapacitetet e karantinës, natyrisht që mund ta keni. Atëherë, nuk ka kuptim që të bëhet ndërprerja e futurimeve, sepse vetë fakti ka treguar dhe vetë eksperienca ka treguar që nuk është një masë e cila e ndalon përfundimisht këtë gjë. Pra, të gjitha vendet ju e shikoni është dhe rekomandimi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë që e ka bërë me forcë, e ka rekomanduar me forcë dhe vazhdon të insistojë. Edhe sot kur kemi këto numra të sëmurësh në botë, që të mos ndërpriten fluturimet pa pasur një gjë konkrete siç ishte kjo e djeshmja e Italisë nga zonat me rrezik. Pra, në konsultim të vazhdueshëm me këta ekspert, ne kemi marrë këtë mas tamam në kohë për ndërprerjen e fluturimeve vetëm me zonat që janë të kuqe në veri të Italisë. Vetë karantinimi detyruar është bërë, janë këshilluar në fazën e parë, atëherë kur ishte skenari 0, me siguri na keni ndjekur edhe kur ne kemi bërë her pas here njoftimet për skenaret të cilët janë, është këshilluar vetë karantinimi. Është këshilluar vetë karantinimi dhe shumë persona të cilat ne kemi ndjekur me anë të mjekëve të familjes e kanë zbatuar këtë. Vetë karantinimi detyruar hyn në fuqi tamam tani në skenarin e parë kur kemi një numër shumë të kufizuar rastesh dhe kemi njerëz të tjerë jashtë. Kemi forcuar masat që, meqense bëhet i detyruar edhe në bazë të ligjit të sëmundjeve infektive, ta persona të cilat nuk do ta ndjekin këtë vetë karantinim, do t'i nënshtrohen sanksioneve që parashikon ky ligj. Në çfarë qendri janë të konstatuar që parë me koronavirus për momentin, pyetja e dytë në Itali thuhet se ka vdekur pacienti parë shqiptar. Është e vërtetë që kemi një shqiptar që ka humbur jetën nga koronavirusi? Të dytën nuk e kam si informim, por do të flas konkretisht për smundjet që janë shtuar në spitalin infektiv. Janë gjendje shumë të mirë. Ne kemi vizituar unë dhe 5 personalistë sot mëngjes. Ka një nivel, një themi, saturimi, oksigjenimi mjaft mirë në mushkëri. Djali që ishte më problematik ose rasti 0 me 100%, temperatura maksimale 37.2, ka element pulmonar kompatibël, përputhshëm me një infekcion kësaj natyre, ndërsa personi kontakti të ngushtë i cili përsëri është infektuar, kishte edhe një saturim pak më të ulët në përputhje edhe me duhanprirjen e tij kronike, pra është një smur që ka përdorur duhan për një kohë të gjatë, por pa temperaturë, me element shumë të vakët pulmonar, në auskultativ majtës, janë në gjendje mjaft mirë dhe është filluar mjekimi porsa janë hospitalizuar, në përputhje me kriteret e mjekimit dhe protokollin përkatës në raste të tilla. Pacientët e tyre janë në vetë karantinë apo janë dërguar në karantinë që ne kemi? Të shti, për momentin e në vetë karantinë, një pjesë janë dërguar në karantinë në përputhje me atë kritere që përcaktojnë epidemiologët e terrenit. Ne jemi klinikistë, merrem me smurët. Epidemiologët në terren, Qendra Epidemiologjike e Institutit Shtetit Publik, merret pikërisht me gjurmimin e kontakteve dhe pastaj masat që merren në përputhje me to. Mirë. Unë vi nga terrenit dhe i kam kontrolluar vetë karantinimin e tyre. Pikërisht vetë, personalisht. Po, i kemi numrat, por aktualisht jemi duke punuar në proces. Jemi në proces. Si që thash edhe njerë, janë edhe 24 persona të tjerë të cilët po hetohen dhe po ju merren mostra, dhe çdo gjë po bëhet brenda 24 orëve të para. Dakor, mirë. Ne ju falenderojmë shumë, do të vijojmë të mbajmë kontaktet tona të her pas hershme me ju. Faleminderit gjithëve.